Një bashkëpunim me Beatrixin dhe Donaldin, çfarë po paralajmëron miku I ngushtë I binjakëve Veshaj? Muzikanti I tiri, njëkohësisht dhe miku I aktorit Donald Veshaj dhe këngëtares Beatrix Ramosaj ka folur për raportet e tij me ish-çiftin. Ai deklaroi se ekziston edhe mundësia për të sillë një bashkëpunim muzikor me këngëtaren dhe binjakët Veshaj. Tiri ishte I ftuar në një intervistë ku u pyet nëse ka plan të ketë një bashkëpunim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me miken e tij Beatrix Ramosaj, ai tregoi se është I hapur për çfarëdo lloj projekti me të duke mos përjashtuar mundësinë e një bashkëpunimi dhe me vëllezrit Donald dhe Romeo Veshaj. Pse jo, nuk është se ka menduar, por do të isha I hapur për çfarëdo lloj bashkëpunimi, jo vetëm me Beatrixin, por edhe fundja me vëllezrit Veshaj. Kështu që nuk ka asnjë lloj problemi, ka thënë ai gjatë intervistës. Thank you.